Jemi rikthyer sërish në studio me bizneset që ankohen për mungesën e fuqisë punëtore, por të rinjtë e papunë në Shqipëri po shtohen ndjeshëm. Sipas Instat, kjo shifër ka arritur në rritje, krahasuar me tremujorin e fundit të vitit 2022. Ndjekim të material, do rikthehemi në studio për diskutuar lidhur me këtë trend. Papunësia në Shqipëri po vjen në rritje veçanërisht tek moshat e reja. Sipas raportit të Institutit të Statistikave në 3 muajt e parë të vitit 2023, shkalla zyrtare e papunësisë është 10.9%, duke regjistruar rritje me 0.7% krahasuar me tremujorin e 4 të vitit 2022. Shkalla zyrtare e papunësisë për burrat është 10.6% e për gratë 11.1%. Numrin më të lartë të papunëve shohim tek grup mosha 15-29 vjeç, ku sipas Instat 22.5% e tyre janë të papunë. Shifër kjo 1.8% më e lartë se në 3 muajt e fundit të vitit 2022. Sa i takon grup moshës 30-64 vjeç, shkalla e papunësisë është 7.8% dhe ka një rritje me 0.2% krahasuar me 3 mujorin e mëparshëm. Sipas ekspertëve, në këtë periudhë të vitit është ulur me 2.7% punësimi në sektorin e industrisë dhe është rritur me 11% në sektorin e shërbimeve dhe me 0.4% në sektorin e bujqësisë. Në tremujorin e parë të vitit 2023, shkalla e pjesëmarrjes së forcave të punës për popullsin 15-64 vjeç është 75.7%. Për gratë, ky tregues është 69.5%, ndërsa për burrat 82.8%. Dhe për të zbërthyer këto të dhëna, kam kënaqësinë të kem armikun e popullit, pedagogun dhe ekspertin ekonomisë Rezart Prifti, tre titull Rezart. Rezart, kënaqësinë të kem në studio gjithmonë. Faleminderit, kënaqësi. Atë Rezart, tani arritet shkalla papunësisë. Pra të rinjt nuk duan punojnë, duan të ikin, tani çfarë po ndodh? Janë dy dimensione këtë pjesë, siç është puna e hënës, ka dhe të bardhën, ka dhe të zezën. E para njëherë me ato shifra duhet i marrim me shumë rezervë, sepse kanë efektivitet të madh ato shifra. Për ta kthyer pak më mbrapa në retrospektiv, qofse e marrim mend to zgjedhjet e fundit, në një zgjedhjet e fundit në Shqipëri ne vumbre që shqiptarët nuk ka rëndësi se sa ndryshon këtu inflacioni, sa ndryshojnë kushtet e ekonomisë apo tira tjera, sa rritet çmimi apo jo, sa të ardhurat kanë. Nuk ka rëndësi. E di pse nga këto shifra nuk ka rëndësi për arsye sepse gjithmonë rregullohen nga një formë në një formë tjetër. Është e pamundur që ne. Pra do të kemi besim te Instati thotë. Jo, thjesht besim te Instati, sepse Instati po punë vet, po ekonomia jonë është e tillë. Është gjysmë në të bardhë, gjysmë në të zezë. Dakor, tash ku që zezë ekonomia jonë, valla. Ça të dalit e dalje, kupton, është take a chance. Dhe në këtë sens, jo të gjitha shifrat janë atill. Do të thuash ti janë 22.5% të rinjve të papunë. E di si është puna, statistikisht mund të figurojnë papunë, por me lek janë gjithë punë ata. E kanë secilin në makinë, kanë secilin në një orë lacash, çka nga këto që marrin etj etj. Pse janë në punë në një formë apo në një formë tjetër? Ku janë punë? Janë punë në formë zezë, po. Në formë gri, po. Me çka nuk merren sot. Dhe kjo është gjithë ideja saj. Jo 22.5% e tyre fakti që janë në statistikat pa punë, do thotë se janë pa punë vërtet. Dhe këtu do ta them. Dhe këto zgjedhjet e fundit verifikuan këtë që shqiptarët, pavarësisht se çfarë ndodh me ekonomi, rritet apo vetë nafta 3000 lek, 5000 lek, 100 euro litri naftës, e kupto, vetë sallatori 200 euro, çka dush ti? Prap e kanë një vrim nga që një aranjuar. Pra nuk thotë që dorin nuk duhet punojnë. Që për mendimin tim, ajo statistik merret pak me rezervë, jo për fajtin statit së radhë. Po. Dakor, thjesht sepse për këtu nuk kanë të regjistruar njerëzit. Tani janë dy dimensione. Një, fakti që ky trend papunësi është në rritje apo jo, dhe dy, ka dhe problem tjetër që ore, ka shumë biznese që kërkojnë dhe si ka mundësi që është kjo lloj papunësie kaq e madhe, që kërkojnë pra punonjës të specializuar. Dhe këtu janë dy probleme, një është kulturor dhe një është struktural. Dhe problemi struktural ka të bëjë me çfarë? Me ekonominë shqiptare, që nuk është e përgatitur. Ka një mismatch të madh. Don para ca kohë kanë thënë një statistikë janë diku te 100.000 persona në Shqipëri që vinë vërdall kot, pa punë, po ja nuk kanë aftësi të dhurë që të futen në këto tregjet, në këto biznese që janë në treg. Në krau tjetër kemi edhe një problem tjetër që kemi me çfarë? Me supermarketet shqiptare. Supermarketet shqiptare janë akoma në nivel primitiv në raport me punonjësit. I trajtojnë akoma si sklever, dakor? Qoftë ata që marrin, qoftë e mban mend, u bën disa tentativa për të marrë nga Bangladeshi etj etj. Po, po, që mund të marrë. Ne i morëm nga Bangladeshi dhe nuk u përpoqëm siç e ka çdo vend të botës punonjësi, duhet ta bësh të ndihet mirë, ta bësh të ndihet i vlerësuar, po e vajëm ti lindi me zinxhir. Ai thoshte, "Mi ikën mua të dielën punonjësit nga puna." Do të thonë, kur e thua në televizor që ti ikën ty dielën punonjës nga puna, do diçka shkon me ty vllazet. Nuk mundi mbash sklever 24 orë në punë njerëz, e kupton? Dhe në këtë sens kompanitë shqiptare kanë një farë primitivizmi në raport me punonjësit e tyre. Gjë që nuk e di se si do evoluojë, se si do vëj. Po nga krahu tjetër problemi kulturor është problemi kulturor i njerëzve që nuk kemi ne shoqëri që e duan punën shumë.
Kjo, nuk kemi? Jo, nuk kemi. Me thon drejtën tash, unë e di që do bëjmë me lart e poshtë, po nuk kemi në shoqëri që jemi punë dashës. Po. Ne kemi marrë nga turku për të bërë matrapaz, jep andej merr këtej, ndora rigj ditën drejt zinxhirin të hap ty me 5, jap aty me 7 etj etj. Kemi marrë kjo. Matrapaz dhe nga greku këthe. Ai gunon, nuk morën asherë nga Gjermania apo nga ai kulturë tjetër japoneze që të prodhonin apo ne. Sot sa ditë nuk prodhojmë dot gjë akoma në një vend krunde si ky. Dhe në këtë sens problemi kulturor, do bëhet offset ose mund ta zvendësosh me institucionet, të cilat po ne si kemi. Sepse shumë kusure i hidhen rinis për shkakun. Dhe po de facto rinia jon ka probleme plotë. Mëshirini para. A analizojmë po. Mëshirini parazitare vjen vërtet kote këtu, po nuk mund t'i vësh fare një të riu sepse e mëson sistemi të riu. E mëson sistemi një dhe dy familje, domethënë ne ka çetuar dhe familjet e sistemit. Kur mua vjen studenti daulle, kam të vështirë shumë unë, domethënë puna ime, jo se është e pamundur, po bëhet shumë e vështirë kur ai s'ka një disiplinë, s'ka një strukturë, s'ka një aparat logjik mendimi etj etj. Një vlerë për autoritetin, një vlerë për mamën, një vlerë për babain. Në këtë sens, është pjesa kulturore një dhe pjesa e sistemit dy, që sistemi që ti këta të rinj që po ankojnë gjithë këto kompanitë e njerëzit që flasin sot, sikur thua ti rinia këtu ka hapur kaq probleme shumë, a thua ti rinia është aq vendi marrëse sa që ka probleme në ekonominë dhe në shoqërinë shqiptare. Kur si vendi marrëse ke çfarë? Por ti ke lënë një sistem kësaj rinie që nuk e kualifikon dhe nuk i jep as disiplinë, as strukturë, as kulturë për punën. Nuk do të rrezë, por pak më parë kishin debat pra, për shqiptarët që ikin në Angli, që duan të ikin në Angli, dhe këtu kemi të shifrat e papunësisë. Pra, ti them drejt, kultura e sipërmarrësve që nuk, le themi, nuk i vlerëson siç duhet të rinj, por çfarë duhet bëjmë tani që të mbajmë të rinj tu? Çfarë mund të bëjmë ne? Cilat janë zgjidhjet qeveria mund të bëjë për të mbajtur dhe për të punësuar të rinj? Ka ndonjë mekanizëm? Shiko, po të marr këtë parodinë e fundit me atë kryetarin e bashkisë, dakord? Në një shoqëri ne kemi si simptom këtë punë që për identifikojmë problemet e gabuara, u japim këtyre problemet e gabuara zgjidhjen e gabuar dhe presim rezultate po të gabuara. Do në të gjithë hallkën ne kemi gabim. Por zotri, çfarë duhet sot ti që në një shoqëri shqiptare që të punosh në bashki? Duhet gjë? Kualifikim? Jo. Pse? Sepse në bashki ti s'punon. Atëre kthehem mbrapsht ekuacionin. Nëse bashkia do të punonte për të krijuar kushte më të mira për shoqërinë shqiptare apo për shoqërinë ku çka drejt qyteti është Ajdari, dakor? Do të zgjidhte probleme, do t'u hapte etj etj. Atëre duke qenë se duhet dikush për të bërë këtë punë, ti normalisht do merrje njerëz për të bërë atë punë, të kualifikim. Po sot institucionet shqiptare ti nuk vete për të punuar, ti vete për të bërë sejre për të marrë rrokën e shtetit. Jo nga bashkia, por të gjitha, të gjitha. Ndaj dhe mos kërkoni llogari njerëzve në institucionet shtetërore sepse janë kota aty. Që kur një ne ata janë aty për të kërkuar ata janë aty për kërkuar llogari, për të kërkuar ne llogari aty. Pra ti thua mos i kërkojnë llogari. Ti mund të kërkosh llogari. Por po të them, po e kërkon kod, për arsye sepse s'ka për ta dhënë një llogari. Pra, po të them, ti futesh në punë në bashki, jo se ke një aftësi. Që ti ditë bësh X gjë. Po. Ti futesh në punë kod. Sepse në bashki s'ka punë. Kush punon në një bashki, në një qytet të vendit? Më thuaj moti. Këta letra dhe letrat e tyre i kanë gabim vet. Shqyqin, në këtë sens, unë nuk e shoh këtë pjesën e sistemit që mund të bëjë diçka shteti apo mund të bëjë diçka qeveria. Është thjesht pjesë kulturore kur njerëzit të bëhen të ndërgjeshëm për të kërkuar se çfarë duhet kërkuar në atë pikë, që ja përsa i përket shoqërisë dhe ekonomisë, atë ka bërë ndryshuar edhe ky raporti. Kur njerëzit të kërkojnë llogari pse s'është bër X gjë në atë bashki, atë do duhet njerëz që të bëjnë X gjë në atë bashki. Dhe e lidhim sistemin e aftësinë e meritokracisë. Kështu që gjithë boshti kryesor që duhet ta mbante këtë shoqëri është pjesa e meritokracisë dhe aftësisë e njerëzve. Në bazë të aftësisë që ti ke, ti merr meritën e duhur në institucion. Cila është zgjidhja në moment në këtë kurse çfarë duhet bëjmë ne? Duhet rrim? Unë ta kam thënë se unë ta kam përgjithë. Duhet të bëhet më keq që të bëhet më mirë. Pse sepse në kusht edhe më keq. Kjo është teza e Rezard Prifti, do të thotë artikulon prej vitesh të tezë, do të bëhet edhe më keq. Në 2021-in kur humbi zgjedhjet bashkë, thash u shkri PD-ja. Po. Dhe akoma njerëz të flasin për PD, thash, lera të mbaroj kjo punë sepse do të shkrihet komplet. Edhe tani e shkrin njerëz të flasin në inerci e sipër. Edhe shoqëria shqiptare tani janë shkrir disa sisteme etokratike, si sistemi i vlerave. Ktu nuk ka më vlera nëse e ke vënë. Vërtetësh. Ktu edhe në media, edhe në televizion, domthonë ai që është për bujqësinë flet për shtatzënin e padëshirueshme, ai shtatzënis padëshirueshme flet për pediatrinë, do të jetë kaos komplet. Del ai zotria thot vetë spaku ç'pun ka spaku me atë që bëri ata i zyro. Ç'pun ka spaku? Shpërdojnë dhe tyre, nuk e di. Së shpërdojnë dhe tyre më fare, nuk është, këtë janë budallin kompleta. Ja, mund të jetë edhe shantazhi gjërat, por disa si është e tij, alam edhe pjesë. E dyta, jo nuk është çështje e tij fare, mos në momentin që do bëhet çdo institucion qesharak, siç është bërë çdo institucion këtu qesharak, ta kam thënë para disa kohësh. Këtu presidenti qesharak
presidenti për shumë, pas 2 vjetësh pasi ne na zbërthyen penevreket gjithë bota, e kupton, na nxorën të gjitha të dhënat, mbledh Këshillin e Sigurisë tani para një javë dhe thotë që ata iranian të qelbur na deshën të keqe neve. Na tu desh 2 vjet të plak të ta kuptosh të punë. Ti presidenti apo të vjen zor. Domthon, të gjitha institucionet këtu janë bërë qesharake. Duke marr parasysh që sepse nuk i shikon njëri këto gjëra. E kupton? Pa i jep dorëheqjen ky tjetri thotë të shkarkoha pas një ore. Po çka kuptimi ka shkarkimi pas? Procedurë. Po s'është procedurë, mos e kam thënë dorëheqjen. Procedurë, nëse ke procedurë ke gabim. Të unë kam thënë dorëheqjen, çka më shkarkoti mua? E ke për moral, e ke për inat. Po siç e bëjmë ne çdo punë këtu për inat. Pra, ideja ime është që këtu duhet të zhbëhet çdo gjëje. Të bëhet kapicë dhe të bëhet në momentin që nuk ka diçka, atëherë do fillojmë ta vlerësojmë ne. Dhe gjë më e bukur e ka vendosur tregu këtë. Në 3 vjetë e fundit të shritur rroga mesatare në Shqipëri, që vajte nga 300 lekë, ka vajte 560 sipas instatit, po unë them do shkojë 900 euro. Ka vajte çik më shumë. Do shkojë 900 euro. 900 euro do vajte Theodoriut, po që po dëgjosh ata. Po ka vajte çik më shumë. Pse ka vajte çik më shumë? Për arsyeën e thjeshtë, jo se bëmë ne revolucion. Jo se bizneset shqiptare u ftilluan dhe thanë, "Ore, ne kemi shumë lekë, hajtë bëjmë ca lekë njerëzve." Jo se ka ndodhur ndonjë krim madh, po thjesht fare sepse nuk ka më shqiptar këtu. Nuk ka më njerëz. Ndaj është rritur paga mesatare. Pra tregu është i thjesht fare. E ke shumë diçka, do t'i ulet çmimi. E ke pak, do të rritet çmimi. Po të lexoj statistikën sot, 22% e mjekëve në Shqipëri kanë ikur. Pra i bie rreth 1/4. Ndaj është bërë gjithë kjo skëter me mjekët sot. Ke par spitale private që po bëjnë universitete private për të futur forcë punëtore në rrjetin e tyre. Sepse nuk kanë. S'ka nga e mbana e komplet. Do marrësh Bangladeshas, të merri Bangladeshas doktorët, ta shikosh si çdo gjë. Rezbrifti, gjithmonë kënaqësi të kemi në studio. Do një të diel se më të mbar.